Përshëndetje, mund të fillojmë. I përshëndes të gjithë donatorët dhe të gjithë partnerët tonë. Quhem Irdona Varzhiha, jam specialiste në bankën protërore dhe në praktikën për Evropën Lindore dhe Azi. Dua që t'ju ftoj që të komunikojmë sot dhe të informojmë mbi produktin tonë më të ri, i cili është një dokument që sqaron në detajet e kalimit të kontabilitetit në formë akruale në sektorin publik. Këto janë rezultate nga ulëmtimet e ndryshme të cilat janë bërë dhe nga kolegët tonë. E sot kemi edhe panelistët cilët do të na sqarojnë në detaje këtë proces nga qoftë nga grupi teknik i Pulsarit apo nga grupe tjera me interes. Ky dokument paraqet benefitet e këtij lloji të kontabilitetit, por edhe benefitet e kostos dhe reformat e ndryshme në kontabilitet të cilat mund të jenë të dobishme për sa i përket informatave për qoftë përgatitjen e reformave apo edhe për reformat e ndryshme të cilat duhet të miren, sidomos për arsye që ato duhet të materializohen. Qëllimi i webinarit është që t'i paraqet gjetjet kryesore dhe mesazhet nga dokumenti, t'i ndajnë eksperiencat e vendit dhe sidomos benefitet për shtetet të cilat janë regjistruar apo janë të vërtetuar nga vendet të cilat e kanë kalu këtë proces, por gjithashtu dhe të japim disa këndvështrime bijat se si mundën vendet cilat janë të interesume të kalojnë në kontabilitetin akrual të mësojnë bi këtë proces. Po kalojmë në agendën si pas rendit dhe do të aftojmë zotin Daniel Bojs për fjallën hyrse. Shumë falim derit, jam i knaqër që sot të paraqesim këtë produkt i cili është i produkti punës tonë të përbashkët, po gjithsesi dihet që ky produkt është i bërë nga të gjitha kontaktet që i kemi pasur dhe i financuar nga qeveria austriake. Ky paraqet një studim dyvjeçar të cilin ndihmon vendet që të implementojnë kontabilitetin akrual, duke përfshirë këtu edhe shtyrsin e reformës, të cilën Ivana dhe kolegët tjerë janë fokusuar me atë se çfarë duhet të bëjnë vendet të cilat janë të interesuara të kalojnë në formën e kontabilitetit akrual dhe cilat janë hapat e më të tjeshme. Kjo është një dokument dhe një mjet i ri i cili është i paraqitur në kuadër të suportit të gjitha metodave tjera të cilat i bëjmë dhe vazhdojmë që t'i paraqesim për partnerët tanë, të cilët janë antarë të PULSAR-it. Gjithsesi, kontabilitetin i bazuar në para të gatshme është shumë i zgjeruar dhe kjo është një fakt të cilin të gjithë e dimë, mirë po kalimin në kontabilitetin akrual apo me të drejta dhe detyrimet të konstatuara është diçka që është duke ardhur dhe prandaj detyra jona është që qeveriti i njoftojmë mbi këtë proces dhe të jenë korrekte në implementimin e kësaj reforme. Kontabiliteti me të drejta dhe detyrimet të konstatuara apo kontabiliteti akrual është një reformë e cila do të ishte në financave publike sepse ka ndikime buxhetore të cilat janë të paraqitura në formën e kontabilitetit në para të gatshme. Prandaj, ky dokument është për përdorim të brendshëm në të jashtëm, i cili përdoret për vendimarrje, për kontabilitet dhe transparencë, ku transparenca ka një rol të veçantë, duke pas parasysh benefitet dhe rezultatet të cilat ndikojnë shumë në përdoruesit e jashtëm dhe gjithashtu është edhe ka një ndikim shumë të madhë në përdoruesit e brendshëm të qeverisë. Gjithashtu ka disa kosto dhe investimet e jashtme dhe
gjithse si palet me interes duhet të jenë në gjendjes që të kenë qasje të këto informanta financiare, dhe kjo do të jetë e shpallosur edhe të gjithse si literatura e cila është rishikuar, është e gjërë mirë, po kemi disa shtetet të cilat janë pak ma përpara dhe për këtë arsye për shembull kemi Greqinë, Portugalinë dhe disa vendet të tjera të cilat janë si këshill dhënëse të themi për vendet e pulsarit. Kështu gjatë këti procesi e kemi disa benefite të cilat janë regjistruar për reformë dhe kështu e kemi edhe këto ndryshime të cilat paraqiten në këtë ndryshim. Për këtë arsye, kemi edhe kontabilitetin në nivelin e maturitetit, ku gjithashtu kostoja dhe kontabiliteti akrual ka një investim shumë të madh, ku kostoja në fillim ka qenë në fillim qoftë në kuadër të viteve, apo ka pasur edhe një punë e cila është kryer nga qeveritarët e financave të cilët i kanë bërë ndryshimet, dhe kështu kemi edhe kosto e cila ka ndodhur në formë akruale, dhe kjo për shembull kjo ka ndodhur në sisteme të ndryshme dhe për krahen e konsultimeve, dhe kështu kemi disa forma të burimeve financiare, qofshin ato të për dërator apo për burime të ndryshme të tjera të cilat mund të merren dhe mund të gjejnë për këtë investim. Megjithatë, të gjitha këto kosto mund të jenë signifikante dhe mund të jenë edhe diçka që është e paraqitur. Zakonisht kemi edhe të reduktime të kostës të cilat kanë të bëjnë me shërbime të ndryshme dhe kryerjen e shërbimeve të kontabilitetit publik, ku informatat janë të dukshme për nivelin qeveritar, dhe për këtë arsye kemi edhe për legislatorët dhe publikun e gjerë. Mendoj se ky sistem i kontabilitetit duhet të vendoset në kontekst të një reforme të gjerë të PFM-it, prandaj mendoj se qëllimi kryesor është që të rritet llogaridhënia dhe transparenca e sektorit publik, por gjithashtu duke pas parasysh që kjo duhet të shoqërohet edhe me investime të ndryshme në resurset humane dhe teknologji në mënyrë që të kryhet procesi në formë të rregullt. Dhe kështu e kemi edhe nevojat e tjera të cilat lidhen me këtë proces. Këtu dua të theksoj trajnimin e duhur për implementimin e kësaj çësjeje dhe sidomos për atë që nevojitet duke pas parasysh se kjo është për disa vite. Kështu në kuadër të kontabilitetit akrual nuk është në fund, por kjo mund të paraqitet dhe mund të ndryshohet nga të gjithë menaxherët në kuadër të procesit të vendimarrjes, dhe për këtë arsye qëllimi kryesor është rritja e transparencës dhe llogaridhënies. Përsa i përket dinamikës së implementimit të IPSAS dhe standardeve të reja, vendet të cilat janë të gatshme për të prodhuar raportet financiare është një eksperiencë që nënkuptohet që ky përdorim dhe kjo është ky proces është një prioritet që ka të bëjë me formën e ndryshme e cila duhet të prezentohet dhe në formë të re. Sidomos, kjo ka të bëj edhe me, si që thash më herë, zyrtarët qeveritarë, por edhe përdoruesit tjerë që e aplikojnë këtë dhe mënyrën se si e përdorin ato. Pra, i falenderoj folësit që janë sot me neve dhe përfilojmë me seancën e kryesore për ditën e sotme. Shumë faleminderit. Kalojmë tek folësi jonë i parë kryesor.
pra I kemi akademikët nga rrjeti CIGAR që do të na prezantojnë gjetjet dhe pikat kryesore të raportit. Dhe ekipi kështu përbëhet nga zoti Eugenio Caperchione, Sandra Cohen dhe Isabel Brusca. Si dhe zonja Francesca Manes Rossi. Zotni Eugenio, fjala është për ju. Shumë faleminderit. Do të kalojmë të slajdi I parë. Pra emra tonë po ishinin në slajdin e parë. Dhe I kemi këtë prezentim. Unë jam Eugenio Caperchione dhe jetoj në Itali. Jam një profesor në kontabilitetin e sektorit publik, I cili është pra në kuadër të Universitetit të Modenis dhe Regio Emilia. Jam autor I këti dokumentit që do të prezentohet sot, së bashku me ekipin e PULSAR, Prandaj, e filloj prezentimin tim duke e falenderuar ekipin nga Pulsar që na ka pranuar propozimin. Dhe që na ka përkrahur me një profesionalizëm të jashtëzakonshëm në periudhë disa mujore, ku jemi marrë së bashku me këtë dokument. Dhe kështu do më thonë kemi një grupë nga ekspertët e jashtëm të cilët janë persona të kualifikuar dhe mendoj se edhe janë të lidhur me rrjetin tonë, CIGAR, ku grupi përhershëm gjithashtu ekziston në kuadër në nivel të Evropës dhe këta njerëz kanë pranuar që të diskutojnë me neve lidhën me çështjet të cilat janë në tavolinë dhe dy nga këta individë janë me neve sot. Zotri Paljuras dhe Hadija Daminiu nga Republika e Cyprus dhe Greqia. Pra falenderoj këta dy panelistë që do të jenë me neve sot, por si do që të jetë, I mas shumë të falenderoj të panelistët me neve. Jemi munduar që këtë seminar të bëjmë të dobishëm për juve sot, njërë që të kemi kohë dhe për të folë, por edhe të sigurohemi që nga ana juj të ketë pyetje ndoshta ose pyetje ose pakërcësi që I keni në mënyrë që të përgjigjemi, që të kemi një diskutim të përbashkët. Duke pas parasysh këtë, I thom krejt njerëzve faleminderit, andaj dua ta prezentoj dokumentin tonë. Kështu që kemi, nuk do të ta përdori diapozitivin tim, mirë po do të letë tek kolegët e mi. Dhe për këtë do të kalojmë tek konteksti I këti dokumente. Mund të them se jam bërë përpjekje për reformat të tila në gjitha vëndet, por me gjitha të përkundër këtyre përpjekjeve në disa jurisdiksione ende preferojnë buxhetimi dhe raportimi me bazën monetore. Në rastet të tjera, mund të futet baza me të drejta dhe detyrimet konstatuara, por përfitimet nuk janë të dukshme.
Pra, si të, nuk është e din, pra, nuk janë të sigurt për këto përfitime më saktë. Pra edhe një lloj pasigurie sa I takon kostos që lidhet me kontabilitetin me të drejta dhe detyrimet të konstatuara. Pra, kjo është një çështje e cila ka nevojë për reflektim të mëtejshëm dhe një pikë e rëndësishme ka të bëjë dhe me përdorimin e informacionit kontabël. Në rrjetet tona akademike kemi studiuar për vitesh tashmë. Robin e një informacioni më të mirë, të cilin e marrim përmes bazës me të drejta dhe detyrimet konstatuara, apo kjo dobi është vetëm një potencial, pra një mundësi. Prandaj, dhe vendosëm që të përpilojmë këtë material, ku mbajtëm parasysh aspektet të ndryshme, duke pasur parasysh edhe strukturën. Nga njëra anë, sigurisht, donim që të blidhim sa më shumë dëshmi sa I takon përfitimeve që vinë nga reformat e kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet konstatuara. A ka përfitime, a ka institucionet të cilat e kanë përmirësuar performancën e tyre për shkak të futjes në zbatim të kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet të konstatuara. Sigurisht, nuk është e lehtë që të izolohet kontributi që e bazën me të drejta dhe detyrimet konstatuara në performancë, por ka dëshmi, I kemi mbledhur këto, edhe për mes intervistave, dhe raportuar disa shembuj të përfitimeve të tyre. Nga ana tjetër, besojmë se është e nevojshme që të hetohet dhe të përshkruajmë në vështirësi kushtet të cilat duhen zbatuar në mënyrë që çdo gjë të zbatohet me sukses, pra të kemi të gjitha kushtet aty dhe pastaj të transformojmë këto përfitime të mundshme në realitet, I vëmë ato një jetë, kjo jepet në seksionin 5 të materialit në fund, siç mund ta merrni me mend, vendosëm që të trajtojmë kostot, sepse drejtuesit e lartë, politikanët, vendimmarrësit, siç janë pjesëmarrësit, nuk duan, nuk do të interesojnë më saktë që të ansëve të drejta në të konstatuara, nëse përfitimet nuk do të ishe më të mëdha se kostot. Prandaj, dhe kjo çështje e meriton të që të mendojë mirë. Dhe kjo jepet në seksionin 6. Ky ishte programi, tani konstatimet, pra një listë shkurtër e konstatimeve. Konstatimet do t'i gjeni në përmbledhjen në ekzekutive dhe gjatë gjithë materialit. I pari konstatim, se unë thjesht kam përzgjedhur disa prej tyre, pra I pari është që pasqyrat e kontabël me të drejta dhe konstatuara japin një pamje më të plot të performancës financiare dhe të pozicionit të një sistemi ekonomik se informacioni me të drejta dhe detyrimet konstatuara na japin informacione të cilat nuk mund t'i marrësh përmes kontabilitetit monetar, me bazë monetare. Kjo është e rëndësishme. Pra, ne mund të konfirmojmë se ka informacione të cilat mund t'i marrësh vetëm përmes bazës me të drejta dhe detyrimet konstatuara. Së dyti dhe vërtet e rëndësishme është që nëse rendisi përfitime të kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet konstatuara, dhe si shto ta u tregojnë dhe kolegët, pam përdoruesit e brëndshëm, përdoruesit e jashtëm, pam vendimmarrjen dhe llogaridhënien, pra profitet të ndryshme, dhe lexuam literaturën që ekziston në shumë raste kemi folur edhe me persona në vendet me përvojë dhe menduam se çfarë mund të ishte me përvojë për vendet e programit PULSAR. Dhe, tek e fundit, kemi një listë disi të gjatë përfitimesh, e cila mund të jetë e dobishme. Me qëra fjala, do të ketë edhe një sondazh pas pak, edhe një farë mënyrë do të diskutojmë me ju, do të pyesim pra direkt auditorin se çfarë mendon.
Pastaj kemi edhe konstatime lidhur me transparencën. Isabel Brusca do të flas për këtë çështje. Nuk dua që të përdor që të harxoj shumë kohë, pastaj kemi kaluar tek kushtet, të cilat mundësojnë vendjen e jetë të kontabilitetit me të drejtat e detyrimeve konstatuara. Sandra, kolege, do të flasë edhe për instrumentet përkatëse, për kapitalin njerëzor, instrumentet teknike, proceset e të tjera. Ne do të flasë edhe sa i takon kostos së reformës, si shtë në tha dhe Dr. Boyce, kostot lipsen peshuar kundrejt përfitimeve. Kjo është disi e komplikuar. Me gjitha të kjo ofron informacione premtuese, dëshmi premtuese, se përfitimet absolutisht mund të jenë më të mëdha se kostot. Kam edhe një faktor të fundit për ta shprehur. Ndërkohë që na dëgjoni sot, ju si auditor, do lexoni materialin, studimin tonë nesër, cili do jetë hapi tjetër, në mënyrë të pashmangshme, kërkon marrjen e një vendimi, mbase po e nxitoj këtu, po ky studim, ky seminar, e gjithë kjo, ka për qëllim që t'u ofroj të gjithë njerëzve këtu, në sal, një mundësi që të reflektoj, të diskutoj dhe mundësish të marrë një vendim i cili përpiqet të zbatoj kontabilitetin me të drejtat e detyrimeve konstatuara, sigurisht që kjo mund të bëj vetëm nga personat të cilët kanë përgjegjësi, një reformë e një shkallë të tillë kërkon burime, angazhim, vullnetin për të përcuar pengesat, të rezistencën, por që të lexoni materialin dhe ju ndris të gjithëve që të lexoni aty, ka histori suksesi. Ne, si ekip, jemi të sigur se mund të hyni me besim kësa rrugë, por është një rrugtim mjaft angazhues, që duhet jeni të përgatitur që të, për këto probleme që të menaxhoni se ç'duhet. Kjo kishte për qëllim që të prezanton temat të studimit. Besoj se Francesca do të vazhdojë me prezantimin e saj, dhe pastaj mund të marrim dhe pyetje. Faleminderit Eugenio për këtë prezantim. Ju jam Francesca Manes Rossi. Punoj në universitet dhe sot kam për qëllim që t'ju prezantoj përfitimet që vijnë nga kontabiliteti me të drejtat dhe detyrimet konstatuara. Shumicën e organizatave shtetërore në botën prej kohësh është zbatuar vetëm baza monetare e kontabilitetit, kryesisht për shkak të faktit se është e thjeshtë. Kjo bazohet në njohjen e flukseve hyrëse dhe dalëse monetare. Prandaj shpenzimet dhe të ardhurat njihen vetëm kur bëhen apo arktohen pagesa. Megjithatë, ju gjithashtu e dini që kjo thjeshtësi përbën dhe kufizim, sepse nuk merë parasysh kostot e kryera dhe të ardhurat e fitura gjatë një periudhe të caktuar pavarësisht nga ekzistenca e flukseve monetare. Dhe përpasoj, nuk është tërësisht e përshtatshme për të vlerësuar të ardhurat e përgjithshme që krijon një njësi ekonomike. Prandaj dhe ne përpiqemi që ta fokusojmë në mundjen tonë tek përfitimet e kontabilitetit me të drejtat e detyrimeve konstatuara. Qëllimi ynë është të kontribuojmë në këtë projekt. Objektivi i programit PULSAR është që të mbështesë përmirësimin e kontabilitetit sektorit publik dhe kornizave të arbitrimit financiar sektorit publik në përputhje me standardet dhe përvojat e mira ndërkombëtare për të përmirësuar llogaridhënien, transparencën dhe performancën qeveritare. Prandaj dhe fillojmë që të flasim për përfitimet, por siç e përmendi tashmë Eugenio, ne nuk shpërfillim edhe kostot dhe vështirësitë që vijnë nga që kanë krijuar rezistencë në vende të ndryshme. Por duhet edhe që të mbajmë parasysh se është
të bërë është nxitje nga organizata ndërkombëtare dhe organet e vendosjes së standardeve donatore ndërkombëtare. Jo u kërkon organizatave shtetërore që të kalojnë drejt kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet konstatuara. Po kështu dhe disa përvoja të cilat janë fituar tashmë në shumë vende, sidomos sa i takon për raportimin, kanë treguar disa prej përfitimeve të cilat do t'ju atë tregojmë. Pa nga ky këndvështrim, hapi i parë është përqendrimi i vëmendjes tek përfitimet e pritura apo tashmë të përjetuara. Në diskutimin tonë ne përmendim konceptet e parimet e përgjithshme të kontabilitetit me të drejtë detyrimit konstatuara dhe jo një paketë të veçantë standarde, sepse e dim shumë mirë që secili vend mund të vendos vetë parimet e veta kombëtare, por nuk mund të mohohet se standardet ndërkombëtare të kontabilitetit sektorit publik përdoren si një pikë përbashkët të referimi. Edhe shumë vende tashmë kanë vendosur që ti ose përdorin drejt për drejt këto standarde ndërkombëtare ose ti përdorin si bazë për hartimin e standardeve ndërkombëtare. Është po kështu e rëndësishme që të nënvizohet se kontabiliteti në reformat e kontabilitetit sektorit publik, më falni, në përgjithësi bëjmë pjesë në modernizimin më të gjerë të menaxhimit të financave publike. Kjo do të thotë se për të shfrytzuar të gjitha përfitimet të tij, kontabiliteti me të drejta dhe detyrimet konstatuara, lipset të jetë pjesë e një procesi të madh për modernizimin e administratës publike. Të kalojmë tani tek një fjali që përmendi Zoti Bojs në prezantimin e tij. Informacioni nuk është qëllim në vetvete. Ky është një mesazh shumë i rëndësishëm që nuk duhet harruar. Shumë shpesh fokusi është vetëm tek marrja e informacionit, por jo se si të përdoret ky informacion, duke konsideruar atë si qëllimin përfundimtar të qëllimit në vetvete të procesit dhe jo thjesht si një mjet. Nëse dëshironi që të mendoni se cilat janë përfitimet e kontabilitetit me të drejtat e detyrimit konstatuar, do thotë përfitim për çfarë? Dhe përgjigja është për llogaridhënie dhe për vendimmarrje. Dhe për kë? Atëherë mund të themi se duhet të mendojmë këto përfitime kundrejt përdoruesve të jashtëm dhe atyre të brendshëm. Le të fillojmë tani me disa përfitime për përdoruesit e jashtëm. Në përputhje me organizën konceptuale të nxjerrë nga bordi i standardeve ndërkombëtare të kontabilitetit në sektorin publik, objektivi është që të jepen informacione, pra objektivi këtyre, pra është dhënja informacioneve për njësinë ekonomike të cilat janë dobishme për përdoruesit në funksion të llogaridhënies dhe të vendimmarrjes. Pra, të mos harrojmë që qytetarët janë përdoruesit parsor dhe kanë një rol të dyfisht, sepse nga njëra anë janë përfitues të shërbimeve, por janë edhe dhënës të burimeve, sepse janë tatim paguesit. Prandaj, ata e kanë të nevojshme të shikojnë se si burimet publike që janë mbledhur nga administratë publike janë menaxhuar. Sigurisht ka edhe përdorues të tjerë të jashtëm, siç mund ta shohim, jo vetëm qytetarë dhe përfaqësues të tyre, por edhe shoqëri tregtare, organizata jo qeveritare, donator. Agjendë dikastere qendrore, kontrolluese dhe buxhetit e të tjerë. Ne kemi parë në studimin tonë si aspektin e llogaridhënies ashtu edhe vendimmarrjes. Po të fillojmë njëherë me llogaridhënien. Të përpiqemi që të vendosim lidhjen midis kategorive të përdoruesve dhe përfitimeve në funksion të llogaridhënies. Sigurisht, nëse qytetari ka kontabilitet me të drejta detyrimit konstatuara, atëherë merr informacion më të mirë se si janë përdorur burimet. Kontabiliteti me bazë monetare jep informacion vetëm
nga përflukset monetare, nërsa kontabiliteti me të drejta të konstatuara në tregon se si janë konsumuar burimet që atë një periudhe të caktuar. Dhe po kështu, po të shohim edhe qytetarët, në demokraci qytetarët kanë nevojë që të shqyrtojnë, të shohin se si politikanët dhe menaxherët publik I përdorin burime publike, pra që bëjnë me këto burime. Gjithashtu, nëse shohim perspektivën e kuadhënësve, organizatave ndërkombëtare që japin kredi, kontabiliteti me të drejtë e drejtë kushtatorë mund të japë atyre mundësi se si shpenzojnë burimet. Dhe pastaj mund të ndihmojnë në zvoglimin e korrupsionit. Është një problem I cili prek disa vende evropiane, por edhe vendet e tjera jashtë Evropës. Në perspektivën e vendimmarrëse, mund të themi se në një demokraci mundet që pra, mund të ketë vendimet të tila të cilat merë në nivellet të ndryshme. Po kështu është shumë rëndësishme për huadhënësit dhe për kreditorët, sepse në bazë informacionit me të drejtë dytimit konstatuar, ato mund të vendosin nëse mund të japin burime apo jo, kua. Dhe nëse shohim organizatat jo qeveritare, apo shoqërit të cilat mund të jenë ofrues të burimeve publike, atër duhet që të mbajmë parasysh. Se si I menaxhon njësia publike e burimet. Për të parë, nëse ja vlen që të ngrihet një partneritet afatgjatë me këtë njësi. Dhe nëse shohim edhe organet regulatore dhe institucionet tjera të auditimit, kontabiliteti me të drejtë auditimit konstatuara ndihmon një qëndrueshmëri e menaxhimit mirë financiar. Ne mund të themi se një pjesë e përdoruesve të jashtëm në konceptin, në kuadrin konceptual të BSNKSP-s shikon përdoruesit e brendshëm. Dhe mund të shohim në veçanti disa prej përfitimeve listuara këtu për përdoruesit e brendshëm. Pikë së pari, të shohim se kush janë përdoruesit e brendshëm, janë kontabilistët sigurisht, njerëz të cilët kanë përgjegjësinë për të kryer auditimin dhe kontrollin e brendshëm, menaxher, por edhe po të shohim në përgjithësi administratën publike, mund të mendojnë edhe mund të flasim për makroekonomistët. Në këtë rast, ne mund të këtu fillojmë dhe vendimet, përfitimet vendimarse. Nëse shohim përdorësit e brendshëm, kontabiliteti me të drejta detyrim konstatuara, të lejon që të bësh një analizë më të mirë dhe të fokusohesh tek performanca e bërjes së një vendimarrje më të mirë. Po kështu jep informacion I cili mund të jetë I dobishëm për proceset e buxhetimit. Një tjetër përfitim ka të bëjë me aftësinë që ka kontabiliteti me të drejtë detyrimeve konstatuara për të mbështetur vendimmarrjen. Sepse informacioni me të drejtë detyrimeve konstatuara se jep edhe parqet dhe nevojat sa të akon burimeve në një periudhë caktuar prendane, ka dhe këto efekte afatgjate. Një përfitim tjetër është se mundëson që të kesh një menaxhim të shëndosh të aktiveve. Ky është një aspekt I cili është totalisht I pamundur që të arrihet përmes kontabilitetit me bazë monetare edhe në fund. Një gjë tjetër shumë e rëndësishme është që nëse kemi nevojë nëse duam, mësak që të majmë parësysh të rinjë, një vendimarje rëndësishme ka të bëjt me vendosin e kushtet barabarta me disë brezave. Nëse jemi në gjëndje që të shojmë dhe cilat janë pasojat afatgjata dhe vendimeve,
atëherë mund të marrë vendime më të mira për brezat e ardhshëm. Përmes intervistës që bëm me disa prej kampionëve tanë, kemi përgatitur një listë të aspekteve praktike. Së pari, dëshiroj që të përsëris se çfarë ka thënë Bernard Schatz, një prej personave që kemi intervistuar, ka thënë se përfitimet të kontabilitetit me të drejta dhe detyrave statutore vinë kur i përdor. Me një fjalë, sa më shumë i përdorin zyrtarët publik, qeverit, kontabilitetin me të drejtë dhe detyrat konstatore, aq më shumë i shikojnë përfitimet. Duke pasur parasysh përvojë që është pasur tashmë edhe disa prej vendeve, duke në pikë së pari, kontabiliteti me të drejtë dhe detyrat konstatore mund të sjellë informacion të sakt të besueshëm në kohë dhe të plot mbi aktivet dhe detyrimet në njësi të sektorit publik. Transakcionet jo monetare regjistrohen dhe njihen për herë të parë. Edhe ky është dallimi i madh kundrejt kontabilitetit monetar. Gjithashtu, siç e kemi përmendur më përpara, kontabiliteti me të drejtë detyrimet konstatuara mund të sjellë përmirësimin e menaxhimit financiar, sepse lejon menaxhimin e disiplinuar dhe ndjekjen në vijimësi në mënyrë rigoroze, si edhe llogaridhënien. Ne e dimë që llogaridhënia mundëson një angazhim më të mirë me qytetarët, e dialog me firmën qytetarët është një parakush për angazhim për angazhimin apo përfshirjen e qytetarëve në vendimarrje. Kontabiliteti me të drejtat dhe detyrimet konstatuara nxit edhe një shpërndarje dhe përdorim më të mirë të burimeve njerëzore, sidomos për aktivet afatgjata, për ofrim më të mirë të shërbimeve dhe për mirësim të më në përgjithësi të menaxhimit të aktiveve, për shkak kur merren vendimet për mirëmbajtjen apo për zëvendësimin e aktiveve. Gjithashtu, kontabiliteti me të drejtat dhe detyrimet konstatuara përmirëson raportimin, duke qenë se vendosen aty kontrole dhe ekuilibra dhe sigurisht siç e shpjeguan më mirë kolegët e mi, përmirësimi i funksionit të raportimit mund të jap gjithashtu mundësi organizatave sektorit publik që të përgatisin raportim që është më i thjeshtë. Disa lloj raportesh të cilat mund të përmirësojnë dialogun me qytetarët. Falë kontabilitetit me të drejta dhe detyrat konstatuara, autoritetet mbikëqyrëse do të kenë informacion më të mirë për të kryer një kontroll më efektiv. Kontabiliteti me të drejta dhe detyrimet konstatuara mundëson parashikimin e pasojave afatgjate, siç e përmenda unë përpara, në lidhje me planet, aktivitetet, parashikimin e rrezikeve. Këto janë përfitime të prekshme, të cilat njerëzit të cilët ne intervistuam i nënvizuan, duke prezentuar kështu përmbajtjen ekonomike të veprimeve, si edhe pasojat e mundësive të ndryshme. Dhe kjo jep një mundësi për parashikim afatgjata dhe jep mundësi politikanëve që të reflektojnë me këto pasoja afatgjata të parashikuara dhe të marrin mendime për barazimin e brezave. Rreziqet që vijnë nga instrumente financiare, detyrimet e kushtëzuara, valuta e huaj, ndryshimi i klimës, partneritetet publike-private mund të njihen dhe të jepen në formën e informacioneve shpjeguese. Dhe këto janë përfitime të tjera kontabilitetit me të drejtat dhe detyrimet konstatuara. Kjo jep mundësi që të vlerësosh rreziqet dhe ti paraqesësh ato në formë të informacioneve shpjeguese. Përfshirë këtu dhe me një vlerësim të kostos së strategjive financiare me përdorimin e instrumenteve financiare. Siç e thash, disa herë kjo nxit barazin midis brezave dhe mundëson që të kuptojmë më mirë se si duhet organizohet sektori publik, për shembull, kredit për krijimin e aktiveve nuk duhet që të
nuk duhet të shkojmë përtej jetës së dobishme të vetë aktiveve. Po kështu, dhe kjo ka dalë nga intervistat, o kontabiliteti me të drejta dhe të më konstatuara, jep informacion më të mirë për kostot. Sa I takon realizimit të shërbimeve më cilësore publike. Po kështu, informatika mundëson nxjerrjen e të dhënave kontabël më të besueshme, të dhënave kontabël më të besueshme. Po kështu edhe për qëllim të statistikave fiskale. Informacionet nga të drejtë të detyrimeve konstatuara e bëjnë më të lehtë komunikimin e përmirësimeve në administrimin e çështjeve financiare në Eurostat dhe Përbashkimin Evropian. Ndihmon që të jesh në përputhje me rregullat e BE-s. Sigurisht, përfitimet e kontabilitetit me të drejtat e detyrimeve konstatuara janë të ndryshme në varësi të përdoruesit. Theksi që është vendosur tek informacioni që jepet në shënimet e pasqyrës financiare varet nga roli dhe nga përgjegjësitë e përdoruesit, lloji informacioni që kërkohet, si edhe rrethana, për shembull, I vlen të përmendet këtu pandemia COVID-19 apo edhe më përpara sa krizat financiare. Dim se këto lloj sfidash e vështirësish kanë nevojë për informacion specifik dhe kontabiliteti me të drejtat do të jetë konstatuar që përfitimet varen nga perspektivat e përdoruesve. Ja jap fjalën tani Izabelës, e cila do të prezantoj raportin midis kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet të konstatuara dhe transparencës. Faleminderit Francesca për prezantimin. Unë jam Isabel Brusca nga Universiteti I Saragozës. Do të shpjegoj raportin midis transparencës dhe kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet konstatuara. Një avantazh I rëndësishëm I sistemeve që mbështeten në kontabilitetin me të drejta dhe detyrimet konstatuara është se ato mundësojnë shtjellimin e informacioneve të plota dhe cilat mund të jetë dobishme për kontabilitetin. Kjo sidomos është aktuale tani kur ndryshimet në shoqëri kërkojnë kritere të reja për kontabilitet të llogaridhënies. Përdorimi I sistemeve me të drejta dhe detyrimet konstatuara është I domosdoshëm për të llogaritur koston e realizimit të programeve të qeverisë, shërbimeve kështu me radhë. Kjo I jep mundësi dëtarve dhe palëve të tjera të interesit të jashme për të vlerësuar se si janë përmbushur këto kërkesa të efikasitetit dhe nëse njësi ekonomike I ka përmbushur detyrimet e veta financiare, afat shkurtë dhe afat gjata, si që shpjegoi Francesca. Në përgjithësi, mund të shohim se ka transparencë më të madhe, që ne kemi quajtur në këtë studim si faktorët e transparencës ku përfshihen pikë së pare. Kjo, përgjegjësia ekonomike duhet që të gjejë kompensimin e duhur midis transparencës dhe kostos së dhënies së informacionit, si edhe një drejtpëshim midis dhënies informacionit dobishëm dhe shkaktimit të njëmi ngarkese informative. Është rëndësishme që për të shmangur kjo mbi informim I tepruar që I cili mund të ketë pasoja kundërproduktive. Për shembull, kjo mund të shkaktojë që personi të fokusohet në të dhëna që s'ka rëndësi ose përfshi shumë informacion të tepruar të brendshëm teknik. Sektori privat po kështu përballet me sfidat e ngjashme për të paksuar sa më shumë informacionet e gatshme, të tepruara dhe të parëndësishme, e të cilët nuk I lejojnë përdoruesit që të përqendrojnë vëmendjen tek informacionet me vlerë dhe të rëndësishme kontabël. Po kështu, kjo mund të nxjerrë edhe sjellje oportuniste nga ana e drejtuesit dhe politikanëve. Për shembull, drejtuesit në mënyrë selektive mund të përdorin ose të menaxhojnë rreguesit e performancës për të kërkuar të marrë pra paga më të larta apo shpërblime rroge. Apo për të marrë të buxhet më të madh. Opozita nga ana tjetër
zëra politike mund ta përdorë këtë informacion për të kritikuar apo për të kërkuar të ndikojë në opinionin publik, duke fokusuar vetëm në tema gjoja sensitive, gjoja delikate. Këto çështje mund të zgjidhen me edukim dhe ndërgjegjësim të përdoruesve të ndryshme lidhur me informacionin financiar me të drejtat dhe detyrimet të konstatuara. Për këtë qëllim, është e rëndësishme që të identifikohet se sa informacion duhet dhënë, sa informacion duhet siguruar. Kjo dilemë për transparencën I kërkon që publik, që njësit ekonomike publike të hartojnë sisteme informimi dhe raporte të cilat mund, përmes të cilat mund të sigurojnë që se cila kategori e parëve të interes të interesit mund të vlerësoj informacionin që është të rëndësishëm për ta. Kështu, ata duhet të shojnë edhe kriteret që duhet të përmbush informacione, si që shojtë në diapozitiv që janë arritshmëria, besueshmëria, të dhënit në kohë, qartësia, kuptueshmëria, përqendrimit të nevojat e përdoruesit për informacion. Është nevojshme që të përdorim mjetet e komunikimit që janë në përputhje me nevojat për informim të gjitha palëve të interesuar dhe kanale komunikimi cilat mund të sigurojnë që informacioni I duhur të arrijë në grupet e duhura të palëve të interesit. Atje kjo është në përputhje me karakteristika cilësore të raportimit financiar të përcaktuara nga organet ndërkombëtare të vendosë standardet të kontabilitetit, siç është përputhje me KSP-ja. Nëse kalojmë tani, të rezultatet mund të shohim se në intervistat e kryera me ekspertë të vendeve, janë parë dëshmi nga këto të dhënë praktike sa I takon raportit me disë kontabilitetin dhe dhe postasur e transparentës. Raportet financiare duhet të thjeshtohen, jenë më populore dhe të komunikohen në mënyrë efektive që qytetarëve. Në mënyrë, informacioni do të bëjë dobishëm për këto dhe mund të binden kështu për domosdoshmërinë e reformës. Kjo kërkon dialog me palët e interesit, konsultim e të tjerë. Për të marrë në konsiderat edhe palët e interesit, në të gjitha këto diskutime, sa më shumë të informohen e qytetarët, aq më mirë është për drejt për barazin dhe drejtsin në vend. Qytetarët bëhen më përgjegjës në këtë mënyrë, ata të regojnë më shumë përgjegjshmëri për të ardhmen dhe për barazin të brezave. Në të kohë mund të kërkojnë llogari dhe e qeverisë. QIP, pra mjetet të masive të komunikimit, mund të luajnë një rol ndërmjetësuesi për përkthimin dhe interpretimin e shifrave kontabël për llogaritë të qytetarëve. Si që thamë për para, ekspertët kërkojnë vëmendje për të mos dhënë informacion të tepruar që shkakton bindarkesë. Kontabilistët duhet të ushtrojnë një farë gjykimi, jo? Nuk ka nevojë që të jepen hollësi të gjithëve. Shqyrtimi publik duhet të jetë I përqendruar në ato çështje problemet cilat kanë rëndësi. Raporti raportimi standard dhe pasqyrat financiare duhet që të jenë të vizualizuara dhe të jenë lehtësisht të lexueshme në website apo përmes kanaleve të tjera. Dhënia e plotë informacioneve është e vështirë, sidomos kur bëhet fjalë për rastin kur detyrimet janë më të vështira se aktivet. Në këtë rast, qytetarët dhe përdorues të tjerë duhet të ndihmojnë që të interpretojnë se çfarë do të thotë kjo, dhe cilat janë rrjedhojat e këtyre shifrave. Dhitja të transparencës e raporteve financiare me të drejta të detyrimet të plotat konstatuara, ndimon në dhënjën informacioneve që janë të pafavorshme, sikleshme për politikanët, të cilët duhet të japin llogari për rezultatet e vendimeve të tyre. Mes përdorimit të mekanizmave efektiv logarithonjës. Dhe së fundi, niveli I ajnjorive financiare politikanëve prek mënyrën se si ato I kuptojnë rrjedhojat e vendimeve dhe veprimeve të tyre.
nga e cila gjithashtu reflektohet në informacion sidomos në horizontin afatgjatë të gjitha këto, pra, duhet mbajtur parasysh kur ne përcaktojmë se çfarë informacione duhen publikuar apo duhen nxjerr për përdoruesit e jashtëm në funksion të rritjes së transparencës. Tani do t'ja jap fjalën Sandra Cohenit, e cila do të shpjegoj pikat e fundit të këtij studimi. Faleminderit, Sandra. Faleminderit, Isabel. Më quhen Sandra Cohen. Jam profesoresh kontabiliteti në Universitetin e Athinës. Flasim tashti për kushtet mundësuese të kontabilitetit, të vendit të zbatim të kontabilitetit me të drejta të detyrimit konstatuara. Literatura dhe rastet empirike të regojnë se zbatimi i kontabilitetit me të drejta të detyrimit konstatuara në sektorin publik mbështetet në një paket parametresh, kur këto parametre ndihmojnë zbatimin, zakonisht ato përshkruhen në mënyrë pozitive si mundësues apo lehtësues të procesit. Këta lehtësues janë bllokët e nevojshme të ndërtimit për vënien me sukses në zbatim të reformave të kontabilitetit dhe duhet të ekzistojnë në sasi të mjaftueshme dhe për periudhën e nevojshme të kohës, duke qenë se reformat janë ndërmarrje afatgjate. Mundësueset, faktorët mundësues, pra, mund të grupohen në tri shtylla të ndërlidhura: vendosja e objektivave dhe proceset, kapitali njerëzor dhe aspekti teknik. Secila shtylla analizohet më tutje në komponente identifikueshëm, se cila prej tyre luan rolin e vet në zbatimin me sukses të kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet të konstatuara. Për më tepër, ka edhe ndërveprime midis mundësuesve të vendjes me sukses në zbatim të kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet të konstatuara. Të tre elementet që përkasin vendosjes së objektivave dhe proceseve, pra që është mbështetja politike dhe të dalit për zot në aspektin politik, plani i zbatimit dhe integrimi informacionit kontabël me të drejta dhe detyrimet konstatuara në vendimarrje, sigurisht janë të ndërlidhura këto me njëra tjetrën. Asnjë plan zbatimi nuk mund të ishte me sukses pa kapitalin e duhur njerëzor dhe pa disponibilitetin e instrumenteve të duhura, siç është për shembull, sistemet informatike në ngjitje financiar, një plan kontabël i përshtatshëm dhe një paketë standardesh kontabël dhe politikash për zbatimin e tyre. Në pas të intervistave që kemi bërë me ekspertët, kam dalë në pa disa gjëra të përbashkët asaj takon mundësues dhe bazë. Mbështetja politike, sidomos nga Ministria e Financave, e cila siguron burimet njerëzore dhe burimet e tjera të nevojshme të reformën, përbën një parakusht për suksesin e reformës modabilitetit. Rëndësia të dhënave të drejta dhe detyrimeve konstatuara bëhet e dukshme, por këto bëhen të dobishme dhe kanë të bëjnë me ndërmarrje. Kjo përfshin këtu futjen e zbatimit të rendimave dhe nxitësve për të punuar me informacione për të drejtë dhe detyrimeve konstatuara, problemet dhe vendimarrja që përdor të dhënave të drejta dhe detyrimeve konstatuara, harmonizimin të masave performancës me informacione për të drejtë dhe detyrimeve konstatuara, shqyrën informacione për të drejtë dhe detyrimeve konstatuara në rregullat fiskale dhe tregues performanse, kryç performanse, që mbështeten në informacione me të drejtë dhe detyrimeve konstatuara e kështu me radhë. Gjithashtu, një ekip i dedikuar për reformën me aftësi dhe vizion është absolutisht i domosdoshëm. Reforma ka nevojë për një menaxhim shumë të mirë projekti dhe për një plan të qartë. Kapitali njerëzor është shumë i rëndësishëm në të gjitha rastet. Kjo prek trajnimin e stafit ekzistues, por edhe rekrutimin e zyrtarëve të rinj publik. Drejtori kontabiliteti, që nuk kanë stafin e duhur, nuk kanë dëshirë të marrin përsipër përgjegjësi të reja krahas atyre që ato bëjnë. Kjo logjikë e re mund të tërheqë profesionistë me pikpamje të reja, të freskëta, të cilët mund të kuptojnë menaxhimin bashkohor financiar, parashikimin e kostave kështu me radhë.
mbështetja e ekspertëve sektorit privat në kontabilitetin financiar është gjithashtu një mundësi. Fondit për nga radha, për nga rëndësia, çështje teknike kanë të bëjnë me sistemin informatik. Sistemi informatik është guri I themelit për mundësimin e këtyre ndryshimeve. Reforma kontabilitetit me të drejtave të ndryshimit konstatuara është edhe teknike dhe prandaj nuk duhet të nënvlerësuar rëndësia që kanë mjetet teknike. Duhet që të ekzistojë në sistemet menaxhimit financiar informatik. Sistemi informatik duhet në mënyrë të njëkohshme të jap informacion për buxhetimin, kontabilitetin me të drejtat e ndryshimit konstatuar, llogarit kombëtare, raportimin dhe të tjerë gjëra që të komunikojmë me sistemet e tjera informatike për të marrë e për të dhënë të dhëna. Megjithatë, lipset jemi pragmatik dhe ta pranojmë se çdo reformë përfshirë këtu dhe kontabilitetin me të drejtë e ndryshimit konstatuar kërkon burime, prandaj dhe kostoja e futjes në përdorim të kontabilitetit me të drejtë e ndryshimit konstatuar është një problem I cili ka nevojë për një mendim më të tashëm. Kontabiliteti me të drejtë e ndryshimit konstatuar është një përfitim por me rëndësi është dhe kostoja e vendosjes së zbatimit të tij. Po sot në përgjithësi e varen nga pjekuria kontabele sektorit publik. Kjo është një gjë e cilën Boris tashmë ka përmendur në fjalën e këtij hapse. Disponibiliteti, kjo varet nga disponibiliteti I sistemeve informatike dhe nga madhësia e qeverisë. Kostoje gjithsej e totale e lidhur me reformën e kontabilitetit me të drejta dhe të drejtë konstatuara përfshin jo vetëm pra përfshin fani kosto jo informatike, politika, procese, njerëz dhe kosto informatike. Këtyre këto lloj grupe kostosh mund të ndahen në kategori të përgjithshme, kosto shtesë, për dhënien e zbatim të kontabilitetit me të drejtat të detyrimit konstatuar edhe ato që kanë të bëjnë me rishpërndarjen e burimeve u kushtojnë aktivitetet e tjera të menaxhimit financiar. Në në veçanti, kostoja shtesë për dhënien e zbatim kontabilitetit me të drejtat të detyrimit konstatuar ka të bëjnë me kostot që lindin për ngritjen dhe zbatimin e kontabilitetit me të drejtat të detyrimit konstatuar për te kostove të cilat kanë që shkaktojnë pak të kanë të bëjnë me formimin e personelit, honorarët e ekspertëve dhe konsulenteve, kostot e sistemeve të reja informatike, kosto e përmirësimit të sisteme ekzistuese, madje edhe kosto e komunikimit të reformës për qytetarët. Këto kosto janë të lidhura ngushtë me pjekurinë kontabël të vendit, kapacitetin e sistemeve ekzistuese informatike, kompleksiteti I primeve transakcioneve për që kryen njësit ekonomike dhe objekt këti reformës. Por ndonjëherë, identifikimi I kostove shtesë mund të jetë po kështu I vështirë. Për shembull, me bërjen, pra me ndërlikimin më tej të transakcioneve financiare në sektorin publik, atëherë në fusë civil duhet që të bëjnë formim shtesë, pavarësisht nga vënja zbatimi kontabilitetit me të drejta dhe detyrimit konstatuara. Vlen edhe për sistemet informatike, të cilat vjetërohen dhe kanë nevojë për modernizim. Përveç kostove shtesë, të cilat I diskutuam tani, ekziston një grup tjetër kostosh që ka të bëjë me rishpërndarjen e burimeve. Kjo korespondon me burimet të cilat përndryshëm janë disponibël apo ka faqe që nuk përdoren ose përdoren në fusha të tjera të MFP-s. Këtu mund të përfshihet për shembull zgjerimi I përgjegjësive të kontabilistëve të sektorit publik për të përfshirë dhe kontabilitetin me të drejta e detyrimit konstatuara, ndërimin e sistemeve ekzistuese informatike, angazhimin e burimeve për të hartuar ligje të reja, standarde të tjera. Kjo kosto e cila I referohet të rishpërndarjes së burimeve lidhet shumë me reformën e kontabilitetit, por nuk është e lehtë për të identifikuar me përshtim të rasteve kur ka një sistem të kontabilitetit të kostos. Kjo kosto mund të mos ndikojë në buxhetet e njësive të sektorit publik. Prandaj dhe kostoja totale e reformës së kontabilitetit me të drejta dhe detyrimet të konstatuara vjen nga mbledhja në një vend të gjitha kostove shtesë dhe e burimeve të rishpërndara. Por, një menaxhim më I shëndosh I burimeve
pritet që të çojë në një ulje të kostove. Nuk duhen shpërfillur këto paksimet kostove, kursimi në kosto, ne dim të gjithë këto që janë të vështira për të matur, duke qënë se nuk regjistrohen më vete në librat kontabil. E me gjitha të, të përkojnë me përfitimet, të cilat nuk duhen shpërfillur. Ta më shumë që vendimarja të përmirsohet në informacioni kontabil me të drejta dhe detyrimet kostatora, aq më shumë ekziston mundësia që jenë materiale këto kursime. Vlerësimi në formë sasiore I kostove neto të reformës e kontabilitetit me të drejta dhe kostatora, pra që është kosto totale minus kursimet nga koste, duhet të tjetë diçka që duhet në fokus të llogaritjes. Prandaj dhe kjo kosto neto duhet që të mbështetet tek kryerimi faktik I informacioneve me të drejta dhe detyrimet kostatore. Për të mbajtur në kontroll kostot të reformës kontabël, të kostot duhen buxhetuar si në mënyrë të përvitshme, ashtu edhe në formë të projekti dhe duhet të monitoruar në të gjitha fazat. Kostoja e futjes në zbatim të kontabilitetit me të drejtave të detyrimit konstatuara nuk është stabil gjatë gjithë kohës, duke qenë se investimet dhe shpenzimet e shfrytëzimit ndryshojnë në fazat ndryshme të projektit. Duke qenë se zakonisht investimi I bëhet çmimi. Ka edhe një dallim midis fluksave dalëse të burimit financiare dhe kostos së projektit që matet përmes kontabilitetit me të drejta të detyrimit konstatuar. Për shembull, flukset financiare për blerjen e sistemeve informatike mund të ndodhin në fazat e hershme, ndërkohë që amortizimi I kostos së mjeteve informatike shpërndahet në mënyrë të barabartë gjatë gjithë periudhës. Plani zbatimit të kontabilitetit me të drejta të detyrimit konstatuara duhet gjithashtu të përfshirë një analizë të qartë të burimeve të nevojshme dhe kostove gjatë gjithë procesit. Kjo duhet të planifikuar me kujdes që në fillim, duke qenë se kufizimet buxhetore mund të pengojnë reforma të kontabilitetit. Plani zbatimit duhet që të përcaktoj dhe vlerësoj burimet e nevojshme që kanë të bëjnë me instrumente të kapital, teknike dhe kapitalin njërzor, duhet të përfshirë piketat kohore që janë të nevojshme budgetin që duhet të angazhuar sa I takon kapitalit të nevojshme njërzor, mjetave teknike dhe burimi financiare. Ky plan zbatimi duhet monitoruar nga afër dhe të ndryshohet si pas ndryshimeve që linin gjatë procesit, si sa takon kohës edhe budgetit, fleksibiliteti ishë nevojshëm, sepse jo çdo vështirësi mund të parashikohet që në fillim. E, një kardë momenti që t'ju falenderojmë për vëmendjen, e jemi tani të hapur të gatshëm, pra që të përgjigjemi pyetjeve tuaja dhe të diskutojmë. Ivona, keni fjalën tani. Faleminderit shumë për këtë prezantim shumë robust për akademikët. Tani, mund të bëni pyetje, ose duke shkruar në mesazhe, ose mund të ngrini dorën, do t'jap mundësim për të folur, po pyetje duhet të bërë në gjuhën angleze. Ivona, unë sugjeroj që tani të nisim edhe sondazhin në mënyrë që të marrim mendimin e auditorit për dy temat që kemi përzgjedhur. Nëse është e mundshme. Nuk e di nëse mund ta bëj edhe më këto paralelisht me dërgimin e pyetjeve në chat. Irma, nëse mundet që të vendos një pyetjet. Po, tani kemi dhe sondazhin. Kjo është një pyetje pra, cilin mundësues e konsideroni si më të rëndësishmin? Ja, 5 mundësi, më kryesorët.
Pari janë sistemet e të is, përstaj shëmbështetja politike, ose pranis batimit, ose trajnimi, formimi, pra ose stafi I kualifikuar. Mendoni një farkohë, mund të përzgjidhni vetëm një, sepse ideja është të përzgjidhet më I rëndësishmi. Pra vetëm një mund të përzgjidhet. Jam në pritje të përgjigjeve tuaj tani. Pyetja e dytë ka të bëjë me përfitimin, cilin përfitim e konsideroni si më të rëndësishmin. Edhe këtu keni disa mundësi, pra dhënie informacioni financiar të besueshëm, menaxhim më I mirë I borxheve dhe detyrimeve, menaxhim më I mirë I aktiveve, përmbushje e përgjegjësisë financiare, mbështetje jo dhe mjetet Jo, mbështetja për mjetet kundër korrupsionit. Edhe këtu vetëm një mund të përzgjidhni atë që është më I rëndësishmi. Kjo është arsyeja. Prandaj po është që kemi 42 pjesëmarrës. Mirë po, po shoh që vetëm disa prej personave kanë votu, pra vetëm 7 ju inkurajoj që ta bëni për votimin e juaj. Dhe për këtë arsye po vazhdojmë në, me quizin që e kemi në faqe. A mund të dalim kuizin e hapur, ndërsa do të kalojim tek Marios dhe Dimitros. Dhe për këtë arsye, pjesëmarrësit mund të vazhdojnë të votojnë për disa minuta. Në përgjithësi, mund të klikoni Pra mund të votoni kur të doni dhe përshpresoj që Irma mund të mban këtë dhe të hapur dhe për shkak të kohës do të kalojmë tek panelisti ynë I Rades që të bëjmë një diskutim dhe për ndarjen e eksperiencave të vendeve të tyre dhe të benefiteve kryesore të kontabilitetit akrual nga Qipria dhe Greqia. Dhe kështu do të kemi zotin Marios Hazi Damianu që është kontabilist senior dhe zoti Dimitros Paliuras, I cili është kryesues I divizionit për kontabilitetin e përgjithshëm në kuadrin e Ministrisë së Financave. Të dy zotërit janë antar të grupit punues të EPSAS, pra janë duke punuar në implementimin e standardeve europiane të në sektorin publik. Prandaj, dua që së pari të pyes zonin Marius për 10 minuta informacion mbi benefitet kryesore dhe kështu kemi tre pika kryesore të cilat duhet I kemi, pra cilat janë benefitet kryesore në lidhje me kontabilitetin aktual në Greqi dhe kështu do të kemi edhe benefitet e planifikuara dhe të rezultatet kryesore dhe cilat janë prioritetet kryesore të cilat janë më të rëndësishmet në Greqi dhe përfundimisht kemi edhe disa vende nga pulsari që mund të kenë disa këshilla për neve dhe se si ti presim rezultatet dhe benefitet duke pas parasysh rreziqet dhe problemet e reformave të tilla akruale. Prandaj, Mario, kalojmë.
Faleminderit Ivona. Është me rëndësi dhe interesant që të ndëgjojmë edhe përvojat e panelistëve të tjerë, të cilët sidomos të reformave të cilat kanë ardhur në kuadër të sektorit publik, sidomos në lidhje me benefitet të cilat kanë kaluar në këtë fazë, asnjëherë nuk janë të lehta, të gjithë do të pajtohen me mua. Kjo kërkon kohë dhe për këtë arsye kështu kërkohet edhe një përkrahje lidhur me atë se si do më thonë janë të paraqitura dhe të treguara edhe në rastin ton, por edhe tek tjerët të cilët i kanë paraqitur këto si probleme. Shpresoj që do të kemi disa diskutime të rëndësishme. Edhe nuk kemi, duhet të them që në fillim që nuk kemi ndonjë përgjigje të sakt lidhur me disa çështje të cilat janë të probleme si probleme të përbashkëta sepse ndonjëherë zgjidhja e problemeve varet edhe nga aspekti kontekstual. Kështu që duhet të kemi edhe metodologji profesionale dhe në kontabilitet quhet si kornizë, kjo mundson tatim paguesit se çka është arritur në formë të caktuar dhe çka është arritur dhe kështu do të kemi edhe performancën që është paraqitur në formë të performancës së tyre. Andaj do të kemi edhe kuptim të situatës financiare dhe kështu kemi edhe politikanë të cilët janë të paraqitur dhe tregojnë resurset e tyre në të ardhmen. Dhe nëse nuk kemi shikime mbi atë se çka janë çka është paraqitur në këtë në të ardhmen, atëherë kemi edhe problem se ta kuptojmë se cilat janë pikat kryesore në lidhje me atë se ku do të jetë qeveria në 5 deri 10 vite të ardhme. Kështu që kjo ka të bëjë me kontabilitetin akrual dhe atë se çfarë mund të sillet më tutje. Kërkojmë dje se kemi një problem teknik. Si duket, zoti Mario ka problem. Të shohim se cila është situata me anketën tonë. Po flisja mbi atë se çka ka të bëjë me benefitet e kontabilitetit akrual dhe se si mund të bëhet vlerësimi i të ardhurat në bazë të vlerës cash në kuadër të këtij kontabiliteti. Prandaj në kuadër të kësaj kemi në Cipro kemi pas të dyja format. Kjo na ka ndihmuar për të menjanuar apo për të evituar efektet negative e krizës financiare, po si dhe që të jetë në kuadrë të standardeve ndërkombëtare të IPSAS, kemi dorë gjithmonë që të mbrim një efekt më të mirë përsa e përket kornizës kontabel. Prandaj, është dashur që të ndrojmë pozicionet e vjetra kontabel dhe është dashur të zhvillojmë një sistem të ri të IT-së. Me gjitha te, si pasi që të gjitha praj kemi disa forma dhe për këtë arsye, kështu që kemi
Pra kemi pasur disa forma të ndryshme me disa çështje që jemi dashur të merremi dhe për sa I përket regjistrit kemi edhe disa për shembull raste që kanë pas lidhje me infrastrukturën ku janë të paraqitura në formë të tranzicionit me kontabilitetin akrual. Prandaj kështu kemi edhe regjistrin I cili përmendet dhe specifikacionet të cilat kanë të bëjnë me ndryshimet dhe me fotën e aseteve të caktuara dhe ministria është duke shpresuar që ta ketë edhe menaxhimin e regjistrit në menaxhimin e shkollës dhe kështu kemi edhe për shembull mirëmbajtje të ndryshme dhe kështu kemi edhe formën efikase të përdorimit të fushave dhe kështu shkollës dhe çështjeve dhe vendeve të ndryshme të cilat janë të ngarkuara apo për shembull përdorimi më I mirë I hapësirave shkollore që paraqesin edhe pjesët e ndryshme të cilat janë gjithashtu në dispozicion, për shembull muzeet e ndryshme e tjera, faktikisht të gjitha ato që mund të konsiderohen si të dobishme. Po ashtu një benefit që e kemi gjetur është se kemi revizituar këtë politikën e qeverisë tonë dhe për këtë arsye kjo është ka qenë shumë e dobishme për sa më përket mua, sepse formën e standardeve kontabil të cilën jemi duke I revizituar, është e rëndësishme për benefitet tona sociale. Kur e pyesi ministrin se çka janë benefitet sociale, nuk i kemi vështirë për t'i numëruar të gjitha. Pra, cilat janë rreziqet të cilat kanë të bëjnë me me fuqinë e këtyre benefiteve dhe kemi pas problem për t'i paraqitur këto. Andaj, dhe për këtë arsye, do më thanë, kemi probleme që ta për t'i pas parasysh këto benefite. Andaj, do të kemi edhe këto benefite të cilat janë të paraqitura dhe janë të targetuara në kuadrë të këtyre benefiteve. Dhe për këtë arsye, të gjitha fondet të cilat janë të paraqitura janë të nevojshme. Dhe për këtë arsye kemi edhe disa grante të cilat janë të kërkuara. Dhe për këtë arsye ka edhe shumë grantet e cilat janë të formuara si të reja, ku I mbajmë këto entitete në kuadër të këtyre, I mbajmë këto në bilancin tonë të gjendjes. Me gjitha te, duhet të verifikohen që të është përdorur fondet për atë që ka pasur nevoj. Prandaj, kështu kemi edhe kontabiliteti cili është aktual dhe që është I krahasuar me këto grante. Dhe nëse këto nuk janë implementuar, atëherë qeveria do të mund të kërkoj paret mrapa nga entitetet të cilat nuk i kanë përmbush këto performanca. Apo këto detyra, apo nuk kanë performuar si duhet. Dhe për këtë arsye, kemi edhe resurset të ndryshme të cilat janë të paraqitura në kuadër të politikave kontabël. Dhe për këtë arsye, janë të paraqitura në kuadër të tyre dhe për këtë arsye, mund të jepen edhe klarifikime të më të tjesh për lidhën me çështjet e ndryshme. Pra kthehemi te Ivona dhe kjo është të rajo që desha ta them. Faleminderit shumë për këtë prezentim kaq të mirë. Kjo është një dokumentim se si mund të bëhet kjo në praktik dhe për këtë arsye dhe po e shoh që Sandra e ka ngritur dorën. Edhe nështë ta ka dikush me thanë diçka. Faleminderit, po e shoh që në anketë kemi vetëm 12 pjesëmarrës.
Po, sa më shumë që kemi përgjigje më mirë është për neve, për këtë takim. Pra edhe përgjigje të mirë pas ka marrë për kraha politike, interesant. Por gjithashtu edhe menaxhimi I elementeve të ndryshme dhe kështu I kemi disa pjesë tjera interesante të cilat që në kanë votuar, do të shojmë edhe gjatë ditës në shkallë tjera, dhe kështu do të shojmë edhe këtë pjesë, e cila ndoshta në animon, për ta vazhduar matutje prezentimin tonë. Shumë faleminderit Ivon, shumë faleminderit pulsarit kolegëve të mi, që është jashtëzakonisht profesionist, Dhe kështu kemi disa kërkesa të cilat janë paraqitur gjatë procesit dhe që janë të paranevojshme në procesin e reformës. Dhe dua të them që procesi është I përmbushur nga kolegët tanë, mirë po, dua të koncentruam në dy studime rasti, dhe pastaj do të kalojë të ju do të ju komunikoj disa Shilla nga reforma jonë konton, për spari, duhet të them lidhën me, disa studime rasti që I kemi bërë në lidhën me këtë fush. E para ka të bëjmë benefitet nga reformat të cilën e kemi bërë, dhe kjo lidhet me thesarin ton, I cili dhe me shërimet ne që I kemi të azhuruar lidhur me kontabilitetin. Si që dini që nga viti 2010 në Greqi ka krizë, dhe kjo krizë është përshkruar, apo nga ka bërë të kuptojmë se si nuk ka qenë e përshtatshme që për neve si proces andaj ka pasu dhe pasuja të shumë, ta si që dini edhe vetë. Një mënyrë është që ta përdorim formën e granteve nga administrata qëndrore për entitetet, për sektorin publik, dhe duhet ta dim që këto grante duhet të konsiderohen si shpenzime për administratën qëndrore, mirë po, kur e bëjmë transferin e fondeve, ato mbesin në llogarinë bankare e cila kontrollohet nga administrata qendrore apo nga entitetet. Mirëpo në librat tona, pra në të administratës qendrore kjo një si shpenzim. Pse? E thash këte dhe e bëra këtë analizë është sepse në 2010-ën, pra para 12 vitesh, pra kur Greqia nuk ka pasur mundësi që të huazojnë nga tregu, ka paguar një hua prej 6 miliard dolarësh, apo e ka ende e bërë, si me thënë, andaj është shku e kë logaritë bankare që të shihet nëse ka ende të funde, dhe për këtë arsye administrata qëndrore e kemi pa që nuk I ka këto pare, faktikisht në logari. Andaj, kemi kërku që të na jepen, apo të në uazohen nga IMF-i, nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, dhe si që dini, pra dizajnimi I memorandumit është krijuar në kuadër të këtij procesi, pra tre memorandumet kryesore, duke pas parasysh këtë praktikë të gabushme, ku këto grante, të cilat janë transferuar në administratën qëndrore të entitetet, pra ka pasur që janë kontroluar nga administrata qëndrore, ne kemi gjetur që
që në këtë periudhë kohore ne kemi pasur diçka apo diçka që është mbi 20 miliard euro në kuadër të administratës. Pra administrata ka kontroll mbi 20 miliard euro për të kontrolluar këto borxhe. Andaj dua të them që nuk është kjo vetëm një çështje e pastër e kontabilitetit akruan, por nga në kuadër të kontabilitetit akruan mund të themi se ka procedura të ndryshme financiare të cilat janë paraqitur. Andaj dua të shpjegoj edhe një studim rasti I cili ka të bëjë me çështjen e terminologjisë, sepse ne kur I kemi Kur kemi pa çështjet në sektorin publik dhe kontabilitetin akrual, nuk është që mund të ndajmë buxhetin, sepse buxheti, pra jemi në bazë cash, andaj ka shumë çështje të terminologjisë, të cilat janë të përmendur, dhe për këtë arsye, kemi edhe buxhetin apo lëvizjen cash brenda jashtë pra transaksionet të ndryshme so kemi edhe kontabilitetin në bazë cash dhe të gjitha këto kanë transaksione janë të paraqitura si të hyra apo shpenzime atë se çka e pam është se ne kemi lëshuar një kua kur parat të transferuar në llogari bankare, pra paraqiten si e hyrë. Andaj, këtë duhet të ndrojmë dhe kjo ka qenë një çështje tjetër e cila është paraqitur me kontabilitetin tonë, pra andaj, si që dene, apo e kuptoni, ne këtë e njohim si shpend si hua. Dhe për këtë arsye, kur e paguim një borx, ky nuk është një shpenzim, po faktikisht është një amortizim I këtij kësaj huaje. Duhet të bëjmë shumë edhe në shumë në të ardhmen. Dhe për këtë arsye, për kolegët tanë në shtetit e pullsarit, mund të ndajmë ta disa këshilla të cilat mund të mbahen në mend. Dhe për këtë arsye, prandaj ky për kjo gjithsesi është një maraton. Kjo proces dhe mendoj se dhe për këtë arsye nuk duhet të kemi edhe targetet të cilat janë të gjata, po vetëm ato që janë të shkurta që të qojnë ka rruga e gjatë. Prandaj një rrugë drejt për para është nevojshme që të caktohet dhe të na tregoj se si mund të funksionoj. Sepse kemi asistencë teknike për shembull nga DG Reform, që është drejtorati përgjithshëm për reforma, dhe për këtë arsye të rezultatet apo të dalat nga kjo ekspertizë apo asistencë teknike, pra njëra nga aktivitetet ka qenë një roadmap apo një hartë rrugës përpara për këtë vend. Pastaj një këshill tjetër është mbi atë se si mund të kemi parasysh që nuk është vetëm kontabiliteti, por kemi edhe aspektin buxhetor, prandaj duhet të kemi parasysh që të bëjmë punën bashkë dhe kështu të zhvillojmë domethënë në reforma së bashku. Për shembull, në theni vendantar në Eurozonë, pra do të ishte mirë ka edhe këtë pjesë statistikore dhe atë fiskal.
Pra duhet të kemi disa targete të cilat janë pak më të zgjeruara, më të përbashkëta, jo veç për vete. Prandaj, një gjë e fundit që dua të them është që nëse vendosni të kaloni në kontabilitetin akrual, duhet të keni një përkraje politike për këtë reform konstante, sepse për ndryshe mund të balafaqoni me shumë probleme, sidomos këtu në Greqi, në kuadër të 5 viteve, ku kemi edhe një mjedis shumë stabil politik, dhe kështu kemi edhe një përkraje të madhe për këtë problem, kaq të madhë që e kemi pasë, jemi duke mundu ende të atë i kalojnë. Shumë faleminderit. Po shpresoj që ju dhash spaku disa këshilla se pse është në rëndësi ky lloj sistemi. Shumë faleminderit, Dmitrim. Faleminderit. Greqia gjithmonë është temë interesante, sidomos për këtë sfidë që e ka pas, dhe po shpresoj që çdo gjë mund të trajtohet si e hirë, apo dhe për këtë arsye po besoj që kontabiliteti akrual është duke ju munduar sa të fitoni këtë çështje në formë pak më të përshtatshme se normalisht. Dhe kështu kemi edhe njohjen e të hirave dhe shpenzimeve. Dhe kjo ide për të paraqitur pra qëllime afat gjata është mirë që të shkurtohet pak dhe ne, po pajtohemi që qëllimet e shkurta ndoshta janë më mirë që të shohim për përmirësimet e mundshme të nevojshme. Faleminderit. A ka ndonjë pyetje nga pjesëmarrësit tonë sot? I kemi mysafirët këtu, kemi rast me u përgjigj. Nëse do ndikosh, mundet me u përgjigj. Nuk po shoh ndonjë pyetje për momentin, andaj pra, do të kërkoj nga Armani, Arman Vatjan, që është menageri i Pulsarit, që të tapën vëllë këtë eveniment sot. Shumë falimderit i vonë, shumë falimderit pjesë marzve, folzve, panelistve, të gjithë kolegve të cilët pra e kam përkra këtë proces, se që kam përmenë sot. Kemi edhe pjesën që e konsiderojmë se është me rëndësi për të gjitha qeverit, dhe disa gjëra nuk janë të mundësishme që të bëhen në formën cash. Dhe për këtë arsye, në kuadër të IT-s, duhet të kemi parasysh që duhet i kemi të gjitha përkrojet e caktuara me të shoqëruara me ndryshimet e fundit të teknologjisë informative. Pra, së do mundum që të ju tregojmë se kemi të bëjmë me llogaridhënien dhe dhënien e shërbimeve, pastaj vendimet e ndryshme të cilat kanë të bëjnë me shtetin që të funksionoj më mirë, financat publike të mbohen më mirë, andaj, ky aspekt ka qenë shumë i rëndësishmën që të mbahet në kuadër të resurseve dhe fondeve. Mendoj se kjo është rëndësishme që ta kuptojmë mbi nevojat e përdoruesve të jashtëm dhe atyre të brendshëm, duke u pas parasysh që në këtë rast, natyrisht ata që janë të jashtëm janë me rëndësi, pra i kemi qytetarët, i kemi donatorët dhe të gjithë tjerët të cilët janë me interes. Prandaj, kemi edhe institucionet të ndryshme të cilat kërkojnë si forma të raportimit të ndryshme për se cilin i cili është involvuar në këtë proces. Andaj do të kemi edhe reformat të ndryshme dhe informatat të ndryshme të cilat paraqiten në format të ndryshme. Prandaj kemi organet shtetërore dhe ato që janë mikro dhe makro ekonomike, informatat të ndryshme të cilat kërkohen nga këto nivele. Ishte interesant që të kuptojmë dhe të diskutojmë mbi atë se si janë format praktike të qasjes së këtij modeli, pastaj se cilat janë format të cilat e shoqërojnë këtë lloj raportimi. A është alokimi më i mirë i përdorimit të resurseve dhe pra
ta kuptojmë edhe efektin afat gjatë, sidomos ato që janë me linje me koston dhe menaxhimin e rrezikut. Falë edhe për disa benefitet e ndryshme të cilat janë këtu në prezente për të gjithë përdoruesit të cilët janë të ndryshëm në këto nivele. Një aspekt edhe të cilë sot e kësaj dite e konsiderojmë me rëndësi edhe ke përmendur shumë herë, është edhe transparenca, pra e kemi përmendur tepër edhe prapë do të vazhdojmë e përmend sepse mendojmë që ky koncept është shumë e rëndësishme. Megjithatë, jo veç duke e përmendur, por edhe duke ja implementuar, sepse është një proces i cili është shumë teknik dhe për këtë arsye ka nevojë për trajtim çdo herë me prioritet të lartë. Sidomos duke pasur parasysh edhe atë që u përmendur edhe sot në anketë, pra përkraja politike është kyçe në këtë proces. Për sa i përket atyre që mundësojnë këtë proces apo mundësuesit, është me rëndësi që kërkohet nga Ministria e Financave që të jenë disa elemente kyçe, sidomos ato që kanë të bëjnë me reformat e PFM-it, dhe pastaj i kemi edhe aftësitë ndryshme të cilat janë të paraqitura në formë të aftësive dhe kapitalit njerëzor i cili është kapitali njerëzor i cili është kyç, dhe për këtë arsye gjithsesi po e përmendi disa herë dhe vazhdojmë e përmend që sistemet e IT-së të cilat janë shoqëruese në këtë proces duhet që të jenë faktikisht primare. Përsa i përket rezultateve afat gjate dhe të gjata atyre që janë në vendimarrje në kontabilitet, këtu do të kemi pra diçka që është primare dhe me kursime të mëna. Pra, targetet e ndryshme të cilat janë afat gjate, mund të paraqiten edhe në formë të cilat kanë të bëjnë me rrugën tonë të cilën e përmendim, po këtu duhet gjithsesi ta kemi parasysh edhe dimensionet fiskale të cilat duhet patjetër të marrim parasysh. Po ashtu kemi edhe avancimin e prezentimit të kontabilitetit akrual, e sidomos edhe në vitet e ardhshme që po na presin me sfidat të mëdha. Shumë faleminderit krejtëve. Faleminderit. Arman, dua t'ju tregoj që dokumenti është në dispozicion në faqen tonë. Kemi aranzhuar edhe përkthimin dhe përshkruaj që ky dokument do t'ju shërben si burim i informacionit dhe do t'ju motivoj për të fillum reformat, për të pas një justifikim apo për të pas një justifikim për politikanët e juaj. Pra, sartë që të pysin ata se qka është si është procesit, cilja është pasteja, ju e keni përgjigjen sepse keni raportin e gatshëm. Shumë faleminderit. Dhe shihemi për eventet e radhës të pulsarit. Miru pafshim, ditën e mirë.